Kosova vazhdimisht ka demonstruar konstruktivitet dhe në çdo fazë, edhe tash në Bruxelles, siç e dini ju, patëm një marrëveshje e cila pastaj u plotësua me aneksin e Ohrit dhe tani jemi në mes të këtij procesi. Me fillim të maj do jetë takimi i radhës në Bruxelles, në nivel të kryeministri i Kosovës do marrë pjesë në takim ku do bisedohet sigurisht edhe për marrëveshjen dhe për modalitetet, se një nga pikët aty është edhe aneksi për implementimin e kësaj marrëveshje. Ne kemi besim që nuk duhet ketë rrugë tjera përveç rrugës bashkëpunimit fëqinësor, paqësor dhe me rrugë demokratike.